Të dashurit e mim, prej bukurive dhe madhështive të kësaj feje që e ka, është se kjo feje e dënë të thjeshtën. Jemi dëshmitar të gjithë se jeta kësaj bote për çdo ditë po vështërsohet dhe për çdo ditë po kompleksohet. Jeta jonë për çdo ditë po shkon duke u bërë ma e vështirë dhe po bëhet ma formale. Gjithmonë po shkon nga formaliteti. Shiqani organizimet e tona, hajt sa për të bërë një organizim, për mos të thonë të tjerët se s'po bëjmë asgjë. Shiqani darsmat e tona për plot formalitete, për plot formalitete, për plot kompleksitete, për plot gjëra që e kanë ngushtuar dhe sot populli u thot inshallah nuk u thirr në darsëm. Do të më shku me minut e do të më ble diçka të veçantë e ulo se arnusja e qohë se po del tash e po e pres mi tortën e nuk mundet me bo një biseda s'kush do thot me ta nga i zon që nga i zon këmbus gjithmon po shkon nga formaliteti. Shiqani sa qëfar kompleksi është për dal para mosës, forma e veshjes, qka po vesh, a je kon dyherë në shkollë, dyherë në punë, me këtë katë të teshave, është bo një problem i madhë, është bo, se si po dalmi do thotë para masës, të doshurit e mi. Shqani e sotë so problemi është, për meftu dika në drejkë, në darkë, apo në iftarë, sepse janë shtu formalitetet, une nuk po e thirë askëndë, për çka nuk po e thirë askëndë, se nuk po i kam 20 pjata me jaqitën aty, të doshurit e me, po këta janë formalitete, a ekip dashamirësin, për me pas një mysafir në shtëpi, po, kjo është e bëllshme dhe e mjaftushme, sepse jeta po shkon drejt nga rkesës, dhe po rënduhet me të madhe jemi dëshmitar që të gjithë. Se si e këtil jeta për çdo ditë ka me na prodhu dhe po shopmi se po na prodhon depresion, po na prodhon jo lumturi dhe po na prodhon krizat të ndryshme. Sepse dikush është duke i vendosër standarde, është duke i vendosë regula jetës. Jo do thot jetojmë në natyrë shmërinë tonë, mirë po dikush është duke na imponuar këto. E kemi borxh me neve si besimtar, neve që 5 herë në ditë e falenderojmë Zotin Xheleshanuhu, që me qenë të thjesht dhe me qenë modest.